Ish ministri i Arsimit Spiro Ristovski akuzuar si një nga organizatorët e ngjarjeve të, të dhunshme në kuvend më 27 prill. Në gjykatë tha se dëshmia e Aleksandr Vasilievski Ninxhës, që ka të bëjë me të, është e rreshme. Bëhet fjalë për dëshmi të rreshme nga personi Aleksandr Vasilievski Ninxha. Në ditën e ngjarjes nuk kam komunikuar e as nuk e kam takuar në hapësirat e VMRO-s, siç pohon ai. Në atë periudhë nuk kisha asnjë funksion partiak nuk kishte asnjë kontakt me strukturat e partisë. Në protestat për Maqedoninë të Përbashkët, ai theksoi se ai personalisht nuk ka marr pjesë. Tha se vëmërë të pëmëneja si parti nuk i kam bështetur protestat, por shtoj se disa individ kanë marrë pjesë në to. Nga organizatorët e ka njohur vetëm Bogdani Ljevskin, nga nga tjetër ishë Ministri për Transport dhe Lidhje Mile Janakiski, po ashtu e akuzuar Në gjykatë ta se nuk ka faj për ndodhit në kuvënd dhe se nuk e ka njohur Aleksandr Vasilevski Ninjën. Personi Aleksandr Vasilevski Ninja me plotë përgjësi pëhoj se për herë të parë e kam parë në këtë salë kur dëshmonte. Kjo ishte hera e parë të jem në apsirë të njetë me këtë person. Nga unë ka 25.000 bisedat të përgjuar në mënyrë të paliqme. Unë janë personi cili është përgjuar ilegalisht në këtë shtetë. Listat janë të aksesushme në përgjuri dhe me këtë person asë nuk kam biseduar apo shkëmbyrë mesaje. Për retendimet e tila si qëto të është i gatshëm të i dëshmoj dhe në poligraf para të gjithë opinionit publik. Rastin e uthje gjukaci Ilija Tërpkov, kurse përfajcu aktakuzës në sansën e sot me ishte përkurorja Katerina Kolarovska. Të akuzuar në këtë lënd janë, ish kryo parlamentari Trejko Vilenovski, ish ministri transportit dhe lidhjeve Mireja Nakijeski, ish të ministri arsimit Spiroristovski, si dhe ish dritori dësëkës Vladimir Atanasovski. Ata ngërkojnë për vebërën benale senim terrorist i rendit kushtetues dhe sigurisë